Një emigrant i gjetur i pajet tre ditë më parë në ujrat e përrojit të fshatit gripsht në Devol mund tjetë braktisur që të vdes rrugës nga trafikantët. Këto janë dushime që lindin pas publikimi të disa pamjeve filmike, ku dalojt viktima që mbajt në kra nga dy të tjerë, endes gjallë dhe jo në gjëndje të rëndë shëndetsore. Gjatë ekspertizës mjekoligjore në trupin e të riut kurt, policia raporton se nuk janë gjetur shënja dhune që ka përforcon pistën se 25 vjeçari është braktisur rrugës pasi si mund të përbënde e penges për pjesën tjetër të grupit duke mos i ofruar as një ndimi e Në video dalohet edhe një shtetat shqiptari si ridushojt së është edhe personi që ka ndimuar grupin e klandestinve nga lindja e mesme të kalojnë kufirin grek dhe për mes Shqipëris të vjojnë rrugën drejt shteteve të tjera europiane. Në këtë zonë, klandestinit kërësisht të eci në këmpë, ndërsa pasis bresi në fshatrat më tullu të devolit apo të korqës i presin të ashtu quajturit taksis të emigrantësh. Për gjatë vitit që lam pas janë kapur 15.000 klandestin, 3.000 më shumë se vitit 2019.